Çdo ishte me thon. Kur gjoneve, që ka njerë, duna me këti kryt, se... Shtu, kur, të fol dikush, anej. Jo, dishka kështu, po. E di që lumbar dhe i halo, po të fol. E unë e drejt po të kalzoj, dhe zdu kur kush tani mu përzi, po vjen kua që i thonë. S'ke që mi thonë? Jo, jo, i foli do sene tjera se edhe mu është më ngacmua. Po lënë më të ngacmuj, një që. Jo. Unë e fula me në bordin e por. Asim, një që mu të imë fonë. Ketë që tu e kuptu. Ok, foli. Një që mu të imë fonë. Lënë bordi, ka full që është në fillim, edhe i duket me që ka full i pari, si ku ka një farë prioritetit në këtë aspekt, po unë ja kam shpjegu gjana, a i din shumë mirë. Besaj se ja kam shpjegu, edhe sot ja kam shpjegu, besaj se ja kuptan, okej? Okay? Ske qa ja shpjegën ma te për lombardit, lombardit i kuptan gjanët edhe me të full në kësho, i kuptan. Vetëm se ka tipin e vetë edhe zinë edhe si mu sjo. Situa ku ku për mu. Zjeson si mu sjell. Zjeson mu sjell. Sepse, menej se, se di,